U veshëm... Italisht meqë ishe nga Vlora. Po. Dhe në atë, në atë grup ishte vajza Kristo Frashërit, Zana, po? klasë me mua, vajza Bujar Hoxhës Nevila, që janë për fare. Nevila... Nevila, Nevila Hoxha, grupimi ka pas shoqe klasë. Gruan që mori Shaban Murati, Dashuria, Ka dashuri, dashuri ka mori ka pa. Ashtu. Stefani që u bërë përkthyes i gjuhës turke, edhe një tjetër, pesë ata dhe dy ushtarak, ne me uniformë civile. Pedagog kishim Shaban Çollakun mbaruar studimet në Sofje për turkologji. Pse u hap turqishtja, them të unë. Turqia si ishte të zbulimi. Në vitin 1972, oficerat tanë zbulimit të veshur me petkun diplomatik në Ankara dhe në, në Stamboll u arrestuan. Sepse, Pse? Sepse zbulimi turk kishte vërtetuar se këta kishin rekrutuar me origjinë shqiptare dhe kërkonin vendkomandat amerikane që po sistemoheshin në Turqi dhe kërkonin të dhëna për disa kuadro madhore turke, po, ushtarë që t'i bënin pjesë të tyre. Dhe arrestuan... Si zbuluan? Agjentura turke, i di që hapa sa veprimtarinë, ashtu na ndiqte kudo në gjithë, do do të kujdesim më shumë dhe kryetari i shoqatës turko-shqiptare në Ankara janë tre faqe në gazetë fare, gjë gjyqi, u pushkatua si agjent i Shqipërisë. Si agjent i Shqipërisë? Je sheh, them aty. Po po, e kam lexuar po. Ndërsa dy të tjerë u pa u dënuan nga 6 vjet. Ashtu. Kështu që në skuadër, duke qenë se neve atje po na digjeshin, doli urgjente po? që të përgatisnin kuadro të rinj të zbulimit në gjuhë turke. Dhe na çuan në Universitetin Turk. Dhe ajo mua më bëri që unë të vazhdoja pastaj mbrapa diplomacinë ushtarake, si atashe ushtarak i parë i Shqipërisë Turqi. Jo, pri tani, ti ke qenë mbas 90-s aty, po pri, po. rrim këtu një herë. Tani, a kishe ndonjë arsye të veçantë ti që të bëheshe pjesë e zbulimit, se ti ke shërbyer si bie gati 20 vjet për regjimin komunist, nga 72-shi deri në 90. Po. Kishe ndonjë arsye të veçantë dhe e mendove mirë këtë që ishe përballë rrezikut? Kur rri vetëm edhe me ndonjërin bisedoj ndonjëherë kaloj dhe mornica këtu në trup. Jo se jam frikacak, s'ka qenë frikacak kurrë. Në Këshillin e Mbrojtjes të vitit 1975 dhjetor, diskutohej problemi që thashë parë për hapjen e zbulimit strategjik në prapavijë të armikut. Po? Dhe komandanti i përgjithshëm Enver Hoxha thotë, duhet mendojmë mirë sepse bën kërcënim të rrezikshëm. Arrestimi i tyre Jo vetë ata si persona, po do na çojnë edhe neve pasoja të mëdha. Po? Ministër mbrojtje erdhi Mehmet Shehu. Dhe drejtori i zbulimit ushtarak Eqrem Osmani i çon platformën e hapjes së këtij shërbimi. Po? Ai ja çoi e thot libri e Eqrem Osmanit, ja hodhi mbi tavolinë dosjen kështu, nuk bëj shaka pa me me këto punë i tha. Dhe Eqrem Osmani u kthye prapa në zyrë, nuk e pranoi. Mas 5 ditësh libri i tij, po të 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 Eqrem Osmani, e thërret Mehmet Shehu, bjerma dosjen prapë thot. I çon dosjen. E bisedova me komandantin, po duhet shumë kujdes i madh. Do të verifikoni shumë mirë këto kuadro dhe veçanërisht familjet e tyre, sepse agjenturat e huaja mund t'i rekrutojnë. Është dokument. Dhe në këtë kuadër u zgjodh nipi Mehmet Shehut, djali kushëririt të parë, djali konsullit përgjithshëm në Stamboll, i zbulimit politik, edhe unë. Tre, tre kuadrot e parë që ishin bërë gjithë shkollat. Dhe kur filluat ju, në 72-shin filluat ishit jo, pjesë e zbulimit? Ne kemi, jo isha i zbulimit unë. Po të vija në zbulimin e jashtëm. E, po pra, cilin vit filluat ju? Në zbulimin e jashtëm, agjenturë, po? jashtë shtetit kanë filluar prill 1979. 79. Dhe kanë mbaruar prill 1988, 9 vjet. 9 vjet. Ku shkuat ju? Ku e ku ku e kishit veprimtarinë tuaj? Objekti i kësaj detyre ishte që neve të lëviznim në Mesdhe dhe në Detin e Zi, veçanërisht për të ndjekur veprimtarinë e forcave të armatosura të shteteve të zbulimit, forcës detare dhe ajrore, dhe kërcënimi që i vinte Shqipërisë, dhe shënimi i Hoxhës ishte kështu. Po? Dua njoftim 24 orë para. Dhe ishin të pajisura me transmetim sekret, po? me radio, dhe zhvilloheshin në këtë rrugë. Zbulimi agjenturor elektronik. Që në atë kohë? U mor në Kinë. U mor në Kinë, ë? Aparaturë? Kaq. Kaq, është sekret dhe kjo. E cila merrte komplet lëvizjet. Lëvizin në të gjithë portet nga Spliti në Rijeka. Nga Venecia Messina, nga Messina në Napoli, në Marsejë të Francës dhe kryesorja Malta, La jo, Valletta. Jo, zyrtarisht çfarë ishit ju, domethënë formalisht? Unë emërohesha me detyra ndryshme, kryesisht ekonomist. Ekonomist ku? Ekonomist. Në ambasadë? Në ato, jo, jo, në ato vende që lëvizja. Unë isha në lëvizje, si në ambasadë. E, në, ti ishe vetëm lëvizje, ishe biznesmen. Dhe, dhe lëvizja, dhe pastaj Greqinë. Po? Nga Korinthi, Suda, Mesdheu. 9 vjet. Ballçiku ku se vinte flota ruse nga Sevastopoli dhe Varna që kam shpëtuar në qime pa u arrestuar, Konstanca po dhe Danubi, pse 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 u dhe Danubi dhe Danubi, po? ku në krahun e Danubit ishin komplet flotat ruse që kishin probleme. Dhe Rumania ishte bërë si pjesa ime e Jo, më më trego këtë pjesën e Bullgarisë që doni të arrestoni. Po. Ishte 3 pri 3 janar 1982. Varna është qytet i bukur, jeshil. Dhe ata hanë mish shumë edhe pinë vera. Dhe po lëvizja. Aty dhe mbrapa kisha ato që ishe me mua. Atë. Dhe duke afrotu fare, unë kuptova shumë mirë që ishin dy civila, po që më ndiqnin. Përgatitja e madhe e fushës zbulimi dhe eksperienca më kishte detyruar që të mos maja as stilolaps kur lëvizja, jo më një dokument e cila mua ta përdorin ata që mua të, të më çonin në atë fare. Ah. Para, absolutisht! Kishe pasaportë diplomatike? Po, absolutisht! Asgjë. Dhe ata bënë ato tentativa që më kuar të fare, dhe me dokument fare dhe u detyruan që mua vetëm nuk shkela në Bullgari. Nuk shkela në Bullgari? Po mas 90 s'ke vajtur? Jo, jo, s'ka vajtur Bullgari. S'ke vajtur Bullgari jo, fare. Je kështu non grata atje. S'ka vajtur Bullgari. Po tani një pyetje kam unë. Tani ti duke pasur pasaportë diplomatike të Shqipërisë, ti si u paraqitesh atyre? Ç'a ishe ti? Diplomat në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë. Po i bie Mesdheut rreth e rrotull. Nuk kam lënë cep pa vajtur. Po si e përjetove këtë? Jam shumë kurioz si një agjent sekret me detyra kaq madhore. Si i menaxhoje emocionet, si e menaxhoje frikën, si e menaxhoje ore familjen, ça jete bëje? Ë natyrisht që Shokët e mi në Maqedoni dhe në Mal të Zi që kam qenë kohët e fundit, shteti ka vendosur në periferi të qyteteve me një vilë dykatëshe dhe me bahçe dhe me roje. Po? Ndërsa në Shqipëri s'do të dijë fare njeri për neve, nuk ka rëndësi emri im. Unë them për shtetin shqiptar, se pra s'kemi shtet neve. Unë flas tani me ju dhe natyrisht ju ndiej ato... është bërë një veprimtari e jashtëzakonshme dhe për na rekrutuar. Viheshin para në dispozicion që sidomos në mars një herë. Kanë bërë tentativa për të rekrutuar shërbimet e huaja. Kjo ka qenë edhe veprimtarinë e inteligjencës ushtarake në këtë fushë, po, po edhe kur kam qenë diplomat në Ankara. Shumë i fuqishme, sepse unë isha në atashe ushtarake para Shqipërisë në kohën e luftës së Shqipërisë. Unë s'bëra jetë diplomati, vëlla, isha në luftë. Se Turqia u kthye në mbrojtje të Shqipërisë dhe unë menaxhoja gjithçka. Kupton, 97-a, 98-a, lufta e Kosovës, po kini parasysh juve, ç'punonte serbi, francezi, po maqedonasi. Kush ju ka ofruar? Ça Po maqedon, po maqedonasi, anti-shqiptar i tërbuar. Kupton apo jo? Pra, sikur të shikoni mungesë karakteri që të masi pulset, ishin dy rrugë. Femrat dhe paratë. Nuk u tundove asnjëherë? Shumë gjëra i din bashkëshortja dhe njerëz të afërt fare. Po e përsëris, femrat dhe paratë. Nuk u tunduat asnjëherë? Asnjëherë. Pse? Prandaj, prandaj, Pse, çfarë kishe ti? Prandaj unë jam i vetmi. Po? Që nga zbulues strategjik në periudhën e sistemit socialist, vazhdova diplomacinë ushtarake në sistemit. Unë jam i.